تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Gjithë lavdia i takon vetëm Allahut, ata e lavdërojmë dhe i shprehim lavdi, prej tij kërkojmë ndihmë dhe prej tij kërkojmë falje. Kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga keqja e vetes sonë dhe nga veprat tona të këqija. Kë e udhëzon Allahu nuk ka kush që e devion, dhe kë e devion Allahu nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, i cili nuk ka artak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij, si dhe të gjithë ata që ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mtej, o Allah, na e bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi dhe na shto diturinë që na bën dobi në dunja dhe në ahiret. Vazhdojmë me librin Sharh Sunnet e Imam Muzenit rahimahullah. Jemi të fjala e autorit rahimahullah, ku thot: "Wala natruku hudur al-jumu'ah wa salataha ma'a barri hadhihi al-ummati wa fajiriha lazimun." Thot nuk e lam ose nuk e braktisim prezencën në xhuma dhe namazi me xhamat, qoftë me prijes të mirë prej këtij ummeti ose mëkatar, është obligim. Domethënë, të falet me xhamat xhumaja dhe namazet tjera, qoftë me prijes të mirë ose mëkatar, namazi është obligim. Ma kana min al-bid'ati bari'an, nëse aty nuk ka bidat. Fa in ibtada'a, ose nëse ai imami është i pastër prej bidatit. Fa in ibtada'a dalalan fala salata khalfahu, nëse ai shpik bidat, shpik devijim, do të thonë nxjerr devijim, atëherë nuk falet namazi pas tij. Dhe thot: wal jihadu ma'a kulli imamin adlin au jairin wal hajj. Edhe gjithashtu xhihadi dhe haxhi bëhen me secilin që është pushtetar, qoftë ai i mirë ose mëkatar. Në këtë pjesë ka tregu autori rahimahullah për rëndësinë e namazit me xhamat, për xhuman, sidomos edhe namazet në përgjithësi me xhamat, dhe prej akides ehli sunetit gjithashtu, edhe kjo është pjesë e akides, falja e xhumas gjithmonë, pa marrë parasysh se kush është pushtetar ose kush urdhron për vendosjen e imamit e tjera. Domethënë xhumaja është obligim dhe nuk lihet. Nuk lihet siç bëjnë sektet e devijuara prej bidatxive, të cilët kanë pengesa që i shprehin ose nuk i shprehin, domethënë pengesa që janë në mendjet e tyre, në akiden e tyre, për shkak të cilave e braktisin xhuman, edhe largohen prej xhamatit të muslimanëve. Dhe s'ka dyshim se muslimani është i urdhëruar që të prezantojë në xhuma, në xhami, edhe nëse ai imami i cili udhëheq xhuman ose xhamatin, edhe nëse është prej mëkatarëve. Do të thonë përderisa është prej umetit ton, është musliman, do të thonë edhe nëse është mëkatar, edhe ka gabime, duhet xhamati të ruhet edhe të kujdesemi për ruajtjen e bashkimit edhe unitetit, do të thonë që mos ndodhe përçarje dhe trazira mes muslimanëve.
siç u përmend më herët në lidhje me pushtetarin. Ka thonë namazi i xumas ose namazi me xhamat pas të mirit të këtij umeti ose mëkatarit është obligim, nëse ai është i pastër prej bidatit. Pra thot se si xhamat lejohet falësh pas secilit prej muslimanëve, edhe nëse është mëkatar, siç tham, edhe nëse është bamirës i devotshëm, në atë që duket, sepse nuk ja dim askujt të fshehtën edhe të brendshmën, po nëse është në atë që duket i devotshëm, ose është mëkatar, domethënë i hapt, duket që bën ose shihen mëkatet e tij se i bën publikisht, namazi, domethënë pas ti falet, namazi i xumas edhe çdo namaz tjetër. Por shumica e selefit e kanë përmendur namazin e xumas dhe namazin e bajrameve, për shkak se aty prezenca është më e madhe dhe e gjithë muslimanëve, edhe mos prezenca në ato dy namaze është që i fut në dyshim njerëzit. Se kuptohet edhe prezenca në namazet tjera është obligim. Mirë po, për namazet tjera me që janë të shpeshta, të përditshme, ka mundësi njeriu të jetë në një vend tjetër ose në xhami tjetër ose larg prej vendbanimit ku e fal namazin vet. Se kuptohet në vendet e muslimanëve ka xhami të shumta, domethënë mund të falet mund të falet njërë të kjo, njërë të ajo, dhe gjithashtu xhamit në kohën e muslimanëve të parë kanë qenë dy lloje. Xhami që quhet xhami, nga kjo është përhapur në vendin tonë. Xhami, domethënë xhami në të cilën falet xumaja, që është tubuese. Edhe xhamit tjera quhen vetëm mesxhid, domethënë veç siç i themi ne xhami. Nuk është xhami e xumas, por xhami për faljen e namazeve të rregullta. Kështu që ka mundësi që edhe ndonjë drejtimi bidatxive, domethënë ta ketë ndonjë xhami ku i fal namazet, mirë po nuk prezanton xuma për shkak se mendojnë për atë imam, për shembull se është mëkatar edhe se ka dalë prej islamit. Këtu qëllimi është vazhdimësia e asaj që u përmend në mësimin e kaluam, se muslimanin nuk e nxjerrin prej islamit për shkak të mëkateve. Edhe këtu do thotë i përmend këto, pasi siç tham, të gjitha namazet janë obligim të falen me xhamat, por e veçon xuman dhe bajramet për shkak të kësaj që u mundova ta sqaroj, sepse këto shihet me të vërtet bashkimi i muslimanëve kur të bohen në një xhami tubuese, se mesxhid xhami, domethënë xhami tubuese. Dhe ka thonë pra në këtë fjali thot, ma kana min al bid'ati bari'an. Do thot përderisa është i pastër prej bidatit. Dhe thot fa in ibtada'a dalalan fala salata khalfahu. Nëse bën bidat, devijim, atëherë nuk falet namazi pas tij. Bidati, ndarja e saktë e bidateve që përmendet te dietarët, është bid'a që është fisk, domethënë mëkat i madh. Pasi kuptohet që bidatet janë më të mëdha se gjunat e mëdha që dihen te muslimanët. Thotë në renditjen e mëkatimit, kundërshtimit të urdhrave, në radhë të parë, kundërshtimi më i madh vjen kufri, ku hi edhe shirku. Domethënë kufri dhe shirku janë që nxjerrin njërin prej islamit. Pastaj vjen bidati, që është demek mëkatimi më i madh. Pastaj vijnë gjunahet e mëdha për cilat ka ndalesa, ato që i ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, siç janë zinaja, vrasja, vjedhja. Do thotë bidati është mëkat më i madh. Dhe një grup i bidateve janë në këtë kategori, që janë mëkate të mëdha. Kurse ka gjithashtu bidate që i kanë shpik edhe që janë veshin islamit,
që në realitet janë kufër. Do të thonë që e nxjerr njeriu prej islamit në kufër. Dhe nëse bidati i imamit është bidat mufassiq, do të thonë që e bën bidati që e bën atë mëkatar, atëherë prap lejohet namazi pas tij. Po nëse është bidat bid'a mukaffira, do të thonë që e bën kafir atë që e beson atë bidat ose atë që e vepron, atëherë nuk lejohet falja e namazit pas tij. Siç janë bidate për mohimin e sunetit, shembull, ose sharjen e sahabeve, ose bidate në të cilat përfshihet thirrje për shirk, e tjera, ato janë bidate që nxjerrin prej islamit dhe nuk lejohet namazi pas atij që i ka këto bidate. Dhe pjesa e fundit e kësaj pjese thot wal jihadu ma'a kulli imamin adlin aw fajid aw ja'irin wal hajj. Do të thonë gjithashtu xhihadi dhe haxhi bëhen sipas urdhrave dhe direktivave të prisit, pushtetarit, qoftë ai i drejt ose i padrejt, që bën padrejtësi. Do të thonë bindja ndaj pushtetarit i përfshin gjitha këto. Dhe urdhrimin për haxhin edhe udhëheqjen e haxhit e ka detyrë dhe e ka kompetencë vetëm pushtetari. Nuk lejohet që njerëzit vendosin, do të thonë secili për vete, të vendoset ditët e haxhit ose kohët kur kalohet prej një riti në një rit tjetër e kështu me radhë. Ato janë obligim i pushtetarit. Njësoj është edhe çështja e luftës. Nuk lejohet që njeriu të shpallë luftë ose ta shpallë armik, si thuhet kafir harbi, do thotë pasi mosbesimtarët janë dy lloje. Ka mosbesimtarë që janë në paqe me muslimanët, edhe ka mosbesimtarë që janë në luftë me muslimanët. Edhe nuk lejohet këto gjykime të japë askush përveç pushtetarit. Do të thonë pushtetari është ai që vendos a bën paqe me dikan apo nuk bën, apo i shpall luftë. Edhe gjithashtu atij që i ka shpall luftë, do të thonë që quhet harbi, do të thonë me të cilin jemi në luftë. Gjithashtu pushtetari është ai që vendos kur bëhet nisja e luftës, kur niset ushtria e të tjera, kush merr pjesë në ushtri dhe si përgatitet. Ato janë vetëm përgjegjësitë pushtetarit. Dhe ata secili që e përmend emrin e xhihadit pa këto rregulla, ai është bidatxhi dhe gënjeshtar. Do të thonë nuk ka xhihad pa urdhrin e pushtetarit. Njësoj siç nuk ka namaz pa hyrjen e kohës. Do të thonë nuk lejohet nëse dikush është shumë i emocionuar dhe i entuziazmuar edhe dëgjon për vlerën e namazit, do të thonë mas sabahut, dëgjon për vlerën e namazit edhe për shpërblimet e mëdha dhe se ajo është vepra më e madhe, edhe më njëherë çohet me fal drekën. Ai pranohet ai namaz, nuk i pranohet. Pa ardhur koha e drekës. Gjithashtu edhe xhihadi. Xhihadi ka vlerë të madhe. Mirë po tash njerëzit e kanë shfrytëruar krejtësisht, e kanë prish plotësisht imazhin e kësaj fjale madhështore, se xhihad nuk është terrorizmi. Edhe pse ata quajnë edhe emërtojnë me xhihad, edhe thrasin se e kanë obligim muslimanët e kështu me radhë, kjo nuk është e vërtetë. Kjo është kompetencë e pushtetarit. Edhe kur pushtetari i thret ata që i thret për luftë, ata e kanë obligim të shkojnë dhe jo gjithë muslimanët. Përveç nëse pushtetari bën thirrje të përgjithshme, secili musliman të marrë pjesë në luftë, atëherë bëhet obligim për krejt. Përndryshe, kur fillon xhihadi lufta mes një shteti me një shtet tjetër, obligim e kanë ata që janë të thirrur, ushtria që e thret ose kush është tjetër ta zon mjek ose tjerë, do të thonë që ose gatues e tjerë, ata që duhen për luftë, do të thonë ata që i thret pushtetari, ata e kanë obligim, dhe të tjerët, jo që nuk e kanë obligim, mirë po gjithashtu edhe nuk kanë të drejtë të marrin pjesë pa lejen e pushtetarit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka nisë luftat
edhe i ka thirrë njerëzit. Kanë shku ata që kanë qenë thirrur. Mirë, po ka pas edhe tjerë që kanë dashur me marr pjesë dhe kanë kërkuar leje. Vetëm ky është argument i mjaftueshëm, domethënë se ka disa prej sahabeve që kanë kërkuar leje të marrin pjesë në luftë. Do thotë se nuk merr pjesë veç kujt i kujtohet, por atij që i jep leje pushtetarit që të marrë pjesë. Prandaj do ta kuptojmë se ata që bëjnë veprime shkatërruese në vendet e muslimanëve, në vendet e jo muslimanëve, ata nuk i diskriminojnë. Edhe muslimanët edhe jo muslimanët njësoj i luftojnë edhe i shkatërrojnë. Në realitet më shumë i dëmtojnë muslimanët. Edhe i thonë asaj xhihad, ajo edhe sikur të kishte qenë me gjitha rregullat tjera e plotësuara, se veprimet e këtyne i shkelin gjitha rregullat e shariatit. Nuk ka lidhje me xhihadin shariatik, mirë po edhe sikur të kishte qenë me rregulla tjera, mjafton ajo që nuk ka urdhër prej pushtetarit. Edhe argumentet për këtë janë shumëta, do të thonë kjo është temë e gjerë, argumente për këto që i themi prej librit Allahut edhe prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj këtë çështje kanë përmend dietarët e selefit në librat e akides, sepse këtu kanë kundërshtuar bidatxhit. Do të thonë ata që i kundërshtojnë këto rregulla lidhe me xhihadin, ata janë bidatxhit në mesin e dietarëve. Tjetër, në vazhdim, ka përmendur, ka thonë, wa iqsaru s-salati fil asfar, wa t-takhiru fihi bejna s-siyami wal iftari fil asfar, in sha'a sana wa in sha'a aftar. Gjithashtu prej parimeve të ehli sunetit është shkurtimi i namazit në udhtim dhe zgjedhja për agjerimin ose mos agjerimin në udhtim. Do të thonë, nëse do agjeron, nëse do nuk agjeron. Kjo është prej parimeve të ehli sunetit. Shkurtimi i namazit në udhtim do të thotë shkurtimi i namazeve që kanë 4 rekate. Dreka, iqindia dhe jacia falen nga 2 rekate në udhtim. Kurse sabahu nuk shkurtohet, falet 2 rekate dhe akşami nuk shkurtohet me që ka tek. Ky shkurtim është obligim në udhtim. Pra shkurtimi i namazit është obligim. Edhe e ka përmendur Imam Muzani në këtë temën e akides, pasi këtu kanë kundërshtuar njerëzit e bidatit. Do të thënë ka njerëzit e bidatit në kohën e tij ka qenë prej veçorive që i ka dallu bidatxhit, që e kanë ndalu shkurtimin e namazit. Kurse shkurtimi i namazit në udhtim vërtetohet gjithashtu me Kur'an dhe me sunet, me hadithet shumëta. Do thotë Allahu ka thënë Kur'an wa idha darabtum fil ardi fala junaha alaykum an taqsuru min as-salah. Do thonë kur jeni në udhtim, atëherë nuk ka gjuna për juve që ta shkurtoni namazin. Edhe kjo nuk ka gjuna, do thotë që do të thonë suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka sqaruar që është obligim. Do thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjatë gjithë jetës së tij secilin udhtim e ka shkurtuar namazin. Edhe ka treguar që namazi pra nuk falet ndryshe në udhtim përveç se i shkurtuar. Përveç nëse njeriu falet si xhamat pas një imami që e plotson namazin që është në vendin e tij. Kjo është, domethënë, që përmendet në librat e akides, është përmenden çështjet ku kanë kundërshtuar bidatxhit dhe dietarët duan ta refuzojnë bidatin e tyre, duke treguar se për këtë temë ka argumente prej librit Allahut dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe prej çështjeve gjithashtu që janë të vërtetuara me Kur'an dhe Sunet është që për agjerim në Ramazan udhëtari ka zgjidhje. Nëse do agjeron, nëse nuk do nuk agjeron. Kjo është zgjidhje e plot për udhëtarin. Nuk kushtohet me vështirësim e tjera. Do të thonë nuk ka kushte për ta prish agjerimin për atë që është në udhëtim. Por ai ka të drejtë të zgjedh. Nëse do agjeron, nëse do nuk agjeron. Edhe kur bëhet fjalë për vështirësi, atëherë më shumë i preferohet që ta prishë agjerimin, pasi marrja e lehtësimeve që i ka dhënë Allahu ka gjithashtu shpërblim, siç ka shpërblim
zbatimi I urdhrave të Allahut subhanahu wa taala. Edhe për këtë transmetohet në hadith sahih që transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij nga Hamza al-Aslami radhiyallahu anhu, e ka pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për agjerimin në udhtim dhe I ka thënë in shi'ta fasum wa in shi'ta fa aftir. Do të thonë nëse do agjero, nëse do prishe. Do të thonë nuk ka, kjo është argumenti dhe gjithashtu ka thënë pranë transmetim tjetër se I ka thënë o I dërguari I Allahut, unë kam fuqi që ta agjeroj në udhtim. A kam mëkat pra nëse agjeroj? Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hiya rukhsa min Allah. Do të thonë kjo është lehtësim. Kjo është lehtësim prej Allahut. Kush e merr lehtësimin është mirë. Dhe kush do që ta agjeroj, do të thonë ka të drejtë që ta agjeroj. Do thotë se më mirë është ta marrë lehtësimin, sidomos nëse ndjen vështirësi. Edhe në vazhdim para se të vazhdoj, mos harroj ta përmendi, me që harrova të përmendi në fillim të mësimit, se në mësimin e kaluar mi përmenda 10 të përgëzuarit me xhennet, edhe përmenda se një prej tyre është Saad ibn Muadh, apo cilin thash, Saad ibn Muadh, Saad ibn Ubadah. Do thotë ky vllai ma përkujtoi se është Saad ibn Abi Waqqas dhe jo Saad ibn Muadh. Kuptohet, Saad ibn Muadh ka vdek gjatë jetës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mas luftës së Hendekut, radhiyallahu anhu. Në vazhdim pra thot autori rahimahullah, hadhihi maqalatun wa af'alun ijtama'a 'alayha al-madun al-awwalun min a'immat al-huda. Thot këto fjalë edhe këto vepra janë ato për cilat kanë unanimitet të partë që kanë kalu prej dietarëve të mëdhenj, imamëve të udhëzimit. Wa bi tawfiqillahi i'tasama biha at-tabi'una qudwatan wa ridan. Edhe me suksesin prej Allahut të lartësuar, këto çështje I kanë mbajt pasuesit. Do të thonë që e kanë ndjek shembulltyrën e tyre dhe kanë qenë të kënaqur me këtë rrugë. Wa janabu at-takallufa fima kufu, edhe janë largu prej ngarkimit për atë për cilën nuk e kanë obligim, do të thonë që e ka kryer tjetër kush. Fasuddidu bi'aunillahi wa wuffiqu, edhe ata prandaj janë udhëzuar dhe janë drejtuar dhe u zhdon sukses me dhuntinë e Allahut. Lam yarghabu 'anil ittiba'i fayuqassiru, pra nuk janë larguar prej pasimit të udhës, edhe nuk kanë lënë mangësi. Walam yujawizuhu tazayyudan fayatadu, edhe gjithashtu nuk kanë shtu diçka për te udhëzimit që t'i kalojnë kufit, pra as nuk kanë lënë mangët, as nuk kanë shtu në fejnë e Allahut. Fa nahnu billahi wathiqun wa alayhi mutawakkilun, pra ne kemi besim në Allahun dhe të ajnë bështetemi, wa ilayhi fi ittiba'i atharihim raghibun, edhe e lusim Allahun, do të thonë kemi shpresë se Allahu na ndihmon që t'i ndjekim gjurmët e tyre. Pra këtu ka tregu autori rahimahullah, e ka përmbledh në këto fjalë se kjo është akidja e muslimanëve të parë, sahabeve dhe pasuesve të sahabeve, që janë, do të thonë sahabët janë prisit e udhëzimit, imamët e udhëzimit, ata që e kanë marrë fenë prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi qarni, pra njerëzit më të mirë janë gjenerata ime, thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum, pastaj në mirësi pra pasojnë ata që vinë pas tyre, pastaj ata që vinë pas tyre. Se gjithashtu Allahu I lartësuar I ka lëvdu sahabët, ka thënë edhe ka lëvdu akiden e sahabëve dhe I ka urdhëru njerëzit që ta ndjekin atë akide. Ka thënë fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Do të thonë nëse ata besojnë ashtu siç keni besuar ju, ata janë të udhëzuar. Do të thonë ky ajet kujt I është drejtu? I është drejtu pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe sahabëve. Edhe kuptohet se secili
më vonë, nëse beson ashtu, siç kanë besuar pejgamberi dhe sahabët, atëherë ai është i udhëzuar. Nëse largohen, nëse e marrin tjetër rrugë, siç ka thënë Allahu, fa in tawallaw fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Do të thonë, nëse ata e kthejnë shpinën, largohen pra prej rrugës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dije se ata i ndjekin epshet e tyre. Pra nuk ka tjetër alternativë. Ose është ndjekës i rrugës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe sahabëve të tij, dhe atëherë është i udhëzuar. Ose është ndjekës i ndonjë rrugë tjetër, që e lë rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe sahabëve të tij, atëherë ai çka është? Ndjekës i epsheve. Do të thonë i ndjek epshet. Nuk ka udhëzim tjetër përveç udhëzimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se kjo është ngoja të disa njerëzve që thonë është udhëzu përmes xhamatit tabligh. Është i udhëzuar, do të thonë në xhamatit tabligh. Ose është i udhëzuar me Ikhwanul Muslimin, ose është i udhëzuar me këto, me ato. Ajo nuk ka udhëzim tjetër. Udhëzimi vetëm është vetëm udhëzimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe rruga e sahabëve të tij. Këta janë imamët, udhëheqësit në udhëzim. Pastaj me suksesin prej Allahut, gjithashtu pasuesit, tabi'un, do të thonë pasuesit i kanë ndjek gjurmët e sahabëve, sepse ata i kanë marrë për shembulltyr dhe kanë qenë të kënaqur me udhën e tyre. Ata, do të thonë, janë kap fort për akiden e sahabëve, imamët e tabiinëve, megjithëse normalisht me kalimin e kohës janë paraqit devime, mirë po shumica e tabiinëve dhe ata që kanë qenë imamlar në dituri janë kap fort për rrugën e sahabëve, dhe kjo ka qenë për shkak të suksesit cilin Allahu ja ka dhuru atyre, edhe ata kanë transmetuar udhën e sahabëve të pastër, ashtu si e kanë marrë, e kanë përcjellë te gjeneratat tjera, dhe thot wajanabu takallufa fima kufu. Do thot janë largu prej ngarkimit të vetvetes, janë largu që do të thonë se kanë ngarku vetveten me diçka për cilën janë mjaftu. Do të thonë e ka sqaru rrugën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sahabët e kanë kuptuar dhe e kanë shpjeguar, e kanë transmetuar. Atëherë ne nuk kemi shumë punë. Puna jonë është vetëm që ta mësojmë edhe ta ndjekim. Nuk kemi detyrë që të hulumtojmë edhe ta zbulojmë, sepse nuk ka mundësi të zbulohet gajbi me analiza, me hulumtime, me kështu. Gajbi zbulohet vetëm me shpallje prej Allahut. Do thot ne na është mbaru puna, edhe na është heq kjo barr, kështu që detyra jonë është vetëm që të pasojmë, siç ka thënë Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Do të thonë ndiqni edhe mos shpikni bidate, sepse ju do të thonë ju është heq barra, është ka përfunduar ajo që duhet sqarohet edhe nuk keni detyrë. Detyra është vetëm që të ndiqni. Ka thonë Imam Ibn Qudama rahimahullah, ka thonë men lam yas'ahu ma wasi'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu wat-tabi'in lahum bi ihsan wal a'immata min ba'dihim fala wasi'a Allahu alayhi. Do thot ai të cilit nuk i mjafton ajo që i ka mjaftuar të dërguarit Allahut, sahabëve dhe tabiinëve, pasuesve të tyre me rrugën, me mënyrën më të mirë, dhe imamëve të udhëzimit që kanë ardhur pas tyre, atëherë atij mos i mjaftoft asgjë. Do të thonë mos i dhonte Allahu mjaftueshmëri dhe gjelsi për asgjë. Do të thonë nëse nuk mjafton ajo që e ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra ai thu njerëzve mos e bën këtë punë se nuk e ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ata thonë se ai tjetër ka qenë, ne kjo është vepër e mirë, me vludi, t'ja festojmë prej dashurisë e kështu me radhë. Ati që nuk i mjafton ajo që i ka mjaftuar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë, do të thonë nuk i mjafton udhëzimi, edhe ai nuk ka gjerësi dhe lumturi në udhëzim. Dhe thot gjithashtu për tabiinët, pasuesit të sahabëve, ka thonë fasuddidu bi aunillahi wa wuffiqu, do të thonë ata janë drejtu me ndihmën e Allahut
dhe Allahu ju ka dhënë sukses, sepse pra ata nuk janë ngarku me këto me bidate, janë mjaftu me atë që ka ardhur prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe sahabeve dhe kanë ndjek. Edhe prandaj ju ka ardhur suksesi që t'jenë në rrugë të drejtë. Edhe siç tham, mjafton që ta luftojmë veten, pra ta luftojmë me epsin, ëndjet, shejtanin edhe pengesat prej rrethit, vetëm për mësimin dhe pasimin e udhëzimit. Nuk ka nevojë për asgjë tjetër. Do të thënë kjo fe është shumë e lehtë. Nuk ka nevojë për ta ngarku mendjen ose zemrën ose trupin. Do të thënë mjafton vetëm të mësohet udhëzimi dhe të ndiqet. Se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna ad-dina yusr. Pra feja është e lehtë, është lehtësim. Çka do thotë? Është vetëm ta ndjekësh atë që ka ardhur prej Allahut. Kurse kush mundohet ta shtrëngoj fen, ka thënë walan yusad ad-dina ahadun illa ghalabahu. Kush mundohet ta shtrëngoj, të bëhet më ekstrem në fe se sa atë që ka shpall Allahu, atëherë do të jetë i mundur, i impostur. Do thotë do të largohet krejtësisht prej fesë. Fasaddidu wa qaribu wa abshiru. Do të thonë mundohuni të jeni në udhëzim sa të keni mundësi. Secili, do thotë nuk ka mundësi të gjithë njerëzit njësoj të jenë, por secilit mundohet me maksimumin e vet, edhe përgëzoni, sepse mëshira e Allahut është e madhe, edhe kush mundohet për Allahun, Allahu e udhëzon në udhën e tij, edhe ja lehtëson çështjen e tij dhe e udhëzon për në udhën e xhenetit. Edhe ka përmendur këtu teprimin edhe mangësimin, do thot udha e vërtet është vetëm mesatarja është udha e drejtë, atë që e ka sjell pejgamberi sallallahu alajhi wasallam prej Allahut, Kurani dhe Suneti. Nëse shtohet diçka mbi atë që e ka pru pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, do të thonë është devijim, edhe nëse lihet mangët, gjithashtu është devijim. E vërteta është vetëm pasimi i plot i Kuranit dhe Sunetit. Edhe besoj që e dini hadithin e njohur që kur kanë ardhur tre veta te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk e kanë gjetë në shtëpi dhe kanë pyetur për ibadetin e tij. Edhe kur i kanë treguar se si bën ibadet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atyre ju zduk pak. Edhe kanë thonë, ky është i dërguari i Allahut, ati janë falë gjitha gjunat edhe ato që i ka bë më herët edhe ato që do t'i bëj më vonë. Kështu që ne kemi nevojë, më thonë, për më shumë ibadet. Edhe njëri ka thonë, nuk do të martohem, tjetri ka thonë, nuk do të ha asnjëherë, vazhdimisht do ta agjeroj, tjetri ka thonë, nuk do të flej asnjëherë natën, po çdo herë do të falem çdo natë. Atëherë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka dëgjuar për këtë dhe i ka thonë, ema wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum lahu. Ka thonë, unë për Zotin jam që më shumë ti i friksohem Allahut dhe më shumë i ruhem dënimit të tij. Lakinni asumu wa uftir, mirëpo unë edhe agjeroj edhe nuk agjeroj, edhe ha, edhe falem, wa usalli wa arqud, edhe falem edhe flej, wa atazawwaju nisa, dhe martohem. Dhe thot, femen raghiba an sunnati falaysa minni. Kush largohet prej sunetit tim, prej kësaj rruge, ai nuk është i imi. Prandaj më në fund ka thonë, fe nahnu billahi wathiqun, pra ne kemi besim në Allahun, kemi besim se Allahun na udhëzon, edhe na i tregon udhëzimin, wa alayhi mutawakkilun, tek ai mbështetemi, wa ilayhi fi ittiba'i atharihim raghibun, edhe kemi dëshirë tek Allahu, do të thonë i afrohemi Allahut që të na mundsoj të ndjekim gjurmët e këtyre, gjurmët e sahabeve, do të thotë. Edhe nuk ka dyshim se udhëzimi kërkohet vetëm prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Nuk ka tjetër udhëzim përveç atë të cilin e udhëzon Allahu, siç ka thënë Allahu në hadith qudsi, ka thënë kullukum ya ibadi kullukum dallun illa man hadaytu. O robrit e mi, të gjithë ju jeni devijuar përveç atë të cilin e udhëzoj unë, fastahduni ahdikum, pra kërkoni udhëzim prej meje që t'ju udhëzoj.
Pastu ka thënë Allahu në Kur'an, men yahdillahu fa huwa al-muhtadi. Ka udhëzon Allahu, ai është i udhëzuar. Wa men yudlil fa ulaika humul khasirun. Dhe ka devion Allahu, ata janë të humburit, të shkatruarit. Pastaj ka thonë më në fund autori rahimahullah, thot فهذا شرح السنة تحريت كشفها وأوضحتها فمن وفقه الله للقيام بما أبنته مع معونته له بالقيام على أداء فرائضه بالاحتياط في النجاسات وإسباغ الطهارة على الطاعات. Ka thënë, ky është shpjegimi i sunetit për cilin u mundova ta sqaroj, ta qartësoj, dhe kujt i jep Allahu sukses që ta zbatoj këtë që kam sqaruar, duke i dhënë Allahu ndihmë që ai t'i kryej obligimet, të ruhet prej papastërtive, ta plotësoj pastërtin, do të thënë avdesin për në ibadet, t'i bëj namazet të plota siç ka mundësi, t'a jap zakatin atyre që e meritojnë, të bëj haxh me, do të thënë, me mundësi dhe me seriozitet, dhe të agjeroj Ramazanin, do të thënë, të agjeroj Ramazanin nëse ka shëndet. Do të këto, atëherë kjo është udhëzimi, që ndjek këtë akide edhe i kryen këto vepra ashtu si duhet edhe maksimum sa ka mundësi. Thot wa khamsu salawatin sannaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ba'di salawat. Dhe 5 namaza janë që i ka bërë sunet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas namazeve të obliguara. Ka thënë salatul witri fi kulli lejla, do të thënë namazi i vitrit në çdo natë, wa rak'atay al-fajri wa salati al-fitri wa an-nahr, do të thënë edhe 2 rekatet e namazit të sabahut, do të thënë 2 rekatet sunet sabahut, namazi i bajramit të madh dhe bajramit të vogël, wa salati kusufi shamsi wal qamar idha nazal, edhe namazi për zanjen e diellit, eklipsin e diellit ose të hanës, wa salati al-istisqa'i meta wajab, edhe namazi për kërkimin e shiut, kurdo që tjetë që duhet, do të thënë kur ka nevojë për shi, bëhet namazi i istisqas, që është namazi i shiut. Pashtu prej obligimeve, thot wajtinabul maharimi wal ihtirazu min an-namimati wal kadhibi wal ghibati wal baghi bighayri al-haq, edhe pra prej rrugës të ehlisunetit është largimi prej harameve, ruajtja edhe shmangja e bartjes fjalëve, gënjeshtrës, përgojimit, sulmit pa të drejtë, wa an yuqala ala Allahi ma la ya'lam, edhe që dikush të thot për Allahun diçka pa pasur dituri. Kullu hadha kaba'irun muharramat, do të thënë gjitha këto janë mëkate të mëdha, gjunahe të mëdha dhe janë haram. والتحري في المكاسب والمطاعم والمحارم والمشارب والملابس, edhe kujdesi, do të thënë në atë se prej ku e fiton pasurin, ku e merr ushqimin ose çfarë ushqimi ha, në lidhje me nderin edhe gratë, do të thënë familjen ose ato që janë të largëta, në lidhje me pijen edhe veshjen, wajtinabu shahawati fa innaha, edhe largimi prej epsheve, ëndjeve. Fa innaha da'iyatun li rukubil muharramat, pasi ndjekja e epsheve të çon deri te rënia në haram. Faman ra'a hawla al-hima fa innahu yusiku an yuwaqi'a al-hima, do të thon kush i kullot vend afër kufirit ose do të thon kufirit tokës vet, shumë shpejt ka mundësi që të bjerë në atë që ka të ndaluar. Thot faman yusira li hadha fa innahu min ad-dini ala huda. Kujt i lehtësohen këto, ndjekja e kësaj, do të thonë se ai është i udhëzuar në fe.
wa min ar-rahmati ala raja, dhe për të ka shpresë për mëshirën e Allahut. Wa waffaqana Allahu wa iyyaka ila sabilihi al-aqwam. Allahu na dhënë sukses neve dhe ty për ndjekjen e udhës së drejtë të Allahut, bimennihi al-jazil al-aqdam, me dhuntinë e Allahut të madhe dhe të përhershme, wa jalalihi al-ali al-akram, dhe me madhërinë e lartë dhe të ndershme të Allahut subhanahu wa taala. Dhe thot më në fund, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa ala men qara alejna assalam, edhe gjithashtu pra ju jep selam gjithë lexuesve dhe gjithë atyre që na çojnë neve selam, wala yanalu selamullahi ad-dallin, dhe paqja e Allahut nuk arrin të devijuarit. Do të thonë nuk i jap selam bidatxive, por ata që e lexojnë këtë për ta pasu sunetin. Walhamdulillahi rabbil alamin, edhe gjithë lavdia i takon Allahut, Zotit të botës. E shifni se çfarë kujdesi kanë dietarët e sunetit për udhëzimin e ummetit. Do të thonë, ata me sinqeritet edhe me seriozitet duan që njerëzit të udhëzohen, nuk duan që t'i dëmtojnë, as nuk duan që të ngrihen mbi njerëzit. Përkundrazi, qëllimi është këshillimi, sqarimi edhe udhëzimi i njerëzve. Edhe kjo e tregon këta, do të thonë shumë qartë, edhe ky dietar imam i sunetit rahimahullah, do thotë ka përfunduar me këtë fjalë që tregon dashurinë ndaj pasuesve të sunetit dhe urrëtitjen ndaj bidatxive, të cilët e kundërshtojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë, po gjithashtu edhe duhet ta kemi parasysh se sqarimi i akides edhe akidja selefie e ehli sunetit nuk është vetëm teori që flitet edhe thuhet, por është diçka që ndikon në zemrën e robit edhe shfaqet në gjymtyrët e tij. Prandaj shumica e dietarëve kur sqarojnë çështjet e akides, në fund patjetër përmendin çështjet e moralit edhe sjelljes, pasi morali është veçori e selefive, nuk është veçori e bidatxive. Disa thonë se këta kanë moral bidatxit, nuk kanë akide, po kanë moral. Nuk është e vërtetë. Do thotë morali është diçka që i takon vetëm pasuesve të akides selefie. Edhe prandaj kush pretendon se është pasues i akides së drejtë selefie, kjo do thotë është pasuesi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Duhet patjetër ta vërtetojë këtë me veprat e tij, me kryerjen e obligimeve, me ruajtje prej haramit, edhe gjithashtu me sjelljen e tij të mirë edhe të dashur ndaj njerëzve. Duke e pas shembull pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe pasuesit e tij, sahabët dhe pasuesit e tyre, edhe këta imamllar të mëdhenj, të cilët e shohim se çfarë interesimi, kujdesi dhe serioziteti kanë për ta mërrit mirën tek njerëzit. Dhe ky moral, edhe kjo butësi nuk nënkupton dobësi, edhe nuk nënkupton lajka ose me abo qefin se cilit. Përkundrazi, kjo pjesë e moralit të besimtarit, pasues të akides selefie, është trimëria, që ta thot vërtetën aty ku duhet. Do të thonë të thot edhe të paralemroj kundër bidatit, të refuzoj batilin. Ajo është pjesë e moralit të lartë. Përndryshe ai njerëz që hesht për batilin, edhe i bën sy e faqe secilit person, ai ka moral dopt. Edhe nëse buzëqesh në fytyrën e secilit, do të thonë është morali i tij moral dyftyrsi, nuk është moral i lartë. Morali i lartë është që të mbrohet e vërteta, edhe të thuhet e vërteta, të luftohet e kota. Kjo është prej shkallëve më të larta të trimërisë dhe moralit. Pra akidja selefie ndikon në zemër, edhe përmirëson zemrën. Edhe nëse përmirësohet zemra, atëherë përmirësohet gjithë trupi. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna fil jasadil mudgha. Do të thonë dijeni se në trup është një copë mishi, idha salahat salaha al jasadu kullu, wa idha fasadat fasada al jasadu kullu. Nëse përmirësohet ajo copë, përmirësohet i gjithë trupi. Nëse prishet ajo, prishet i gjithë trupi. Ala wa hiya al qalbu. Pra, dijeni se kjo copë mishi është zemra. Nëse zemra e njeriu është e përmirësuar
me akide të drejtë, atëherë gjymtyrët e tij patjetër do të përmirësohen me vepra të mira dhe moral të bukur. Prandaj e shohim në ajetet shumta se Allahu përmend besim të drejtë dhe vepra të mira. Thot nuk mjafton vetëm besimi. Nuk ka në Kur'an garancë vetëm për besimin në akide të drejtë se do të shkojë njeriu në xhenet. Po gjithmonë përmendet walladhina amanu wa amilus salihat, innal ladhina amanu wa amilus salihat, e tjera kudo, do të thonë për ajete, ata që besojnë dhe kuptohet besimi i lëvdum tek Allahu është vetëm ai që Allahu e ka zbrit, vetëm besimi selefi, akide selefia dhe veprat mira që janë pajtim me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk mjafton, do të thonë, që njeriu vetëm të ketë pretendim për besim edhe për akide të drejtë, por duhet patjetër vepra të mira. Ka thënë Ibn Qayyim rahimahullah në lidhje me njohjen e akides të drejtë selefie, si ka thënë, fa kullama kana al-'abdu biha a'lam kana billahi a'raf. Do të thonë sa më shumë që e njeh njeriu në akiden selefie ose i njeh emrat dhe cilësitë për atë temë flitet, sa më shumë që i njeh emrat dhe cilësitë e Allahut, do të thonë sipas akides së drejtë të selefit, kana billahi a'raf, ai më mirë njeh Allahun, dhe kur e njeh më mirë Allahun, cilat janë pasojat, thot walahu atlab wa ilayhi aqrab. Do të thonë atëherë më shumë kërkon afrimin tek Allahu, edhe është me të vërtetë më afër Allahut. Wa kullama kana laha ankar kana billahi ajhal. Do të thonë sa më shumë që nuk i njeh ose i mohon emrat dhe cilësitë e Allahut, aq më shumë është ignorant për Allahun, nuk e njeh Allahun. Wa ilayhi akra, edhe ai më shumë e urrejn Allahun, ose është më i urryer tek Allahu. Wa minhu ab'ad, edhe është më i largët prej Allahut subhanahu wa ta'ala, Allahu na ruajt prej largimit prej tij. Edhe nëse e keni përcjell gjithashtu akide wasitije, keni pasë edhe Ibn Taymija rahimahullah thash në shumë prej librave të akides më në fund e përfundojnë me çështje të moralit. Do të thonë kjo që u fol, që u sqaru prej akides kërkon vepra, thash. Do të thonë nëse e njofte si është rruga, atëherë ndiqe rrugën. Jo, do të thonë nuk është qëllimi vetëm do thotë njohja e teorisë, por qëllimi është njohja për të praktikuar. Do thotë kjo që u përmend në këtë libër, edhe ajo që përmendet në librat e akides, por kjo është shumë shkurtimisht, është kush e ndjek këta, që është sqaruar në pika shumë të shkurta, në bazë të argumenteve të Kuranit dhe Sunetit, edhe kujt i jep Allahu sukses dhe ndihmë që t'i kryejë obligimet, edhe ka përmendur që të ruhet prej papastërtive, edhe kjo është prej moralit të lartë të muslimanëve, që janë të distancuar dhe larg prej çdo gjëje të papastër, çdo gjëje të fllihur. Sepse kuptohet ne, domethënë jemi të urdhëruar që të jemi pastër për t'u afruar ibadetit, për t'u afruar namaz, për të hyrë në xhami e kështu me radhë, duhet njeriu të ketë pastërti dhe të jetë larg prej papastërtive, prej fllihësirave. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tanazzahu min al-bawl fa inna 'ammata 'adhab al-qabr minhu. Pra ruhuni prej urinës gjatë domethënë kryerjes nevojës, sidomos te këto banjot moderne, duhet pasur kujdes. Edhe sidomos te ato ku përdoren shumë njerëz, Allah na lehtësoft. Ka thënë pra ruhuni prej urinës, sepse shumica e dënimit të varrit për besimtar, domethënë është për shkak të urinës. Dhe gjithashtu që njeriu ta plotësoj pastrimin, do të thënë guslin, avdesin, ta plotësoj që të jetë i gatshëm për adhurim. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat. Ka thënë doni t'ju tregoj diçka me të cilën Allahu ju a shlyen gjunahet dhe ju a ngre gradët. Kanë thënë po, i dërguari Allahut, ka thënë isbaghul wudu'i
ala al-makarih, do të thonë plotësimi i avdesit, edhe në kushtet të urryera, do të thonë kur është ftoftë për shembull ose kur ke vështirësi për ta kryer avdesin. Edhe thot, kjo është një që shlyen gjunahet, plotësimi i avdesit, wa kathratul khuta ila al-masajid, edhe hapat e shumt për të shkuar në xhami, wa intidharu as-salati ba'da as-salah, edhe pritja e namazit prej pas një namazit, do të thonë kur e fal një namaz më prit deri në tjetrin në xhami. Fadhalikumur ribat, ka thënë kjo është sikur roje në luftë, do të thonë që të qëndrosh në xhami deri në namazin tjetër. Mirë po qëndrimi në xhami duhet jetë për përmendjen e Allahut subhanahu wa taala, siç janë këto mësime, mezhlise të dhikrit, dhe janë do thotë me vlerë shumë të madhe dhe me pozitë shumë të lartë. I dini argumentet e shumta. Ka thënë dikush prej selefit gjithashtu se njeriu kur është në xhami, kur është në islam, është në një kështjell, thotë ka një mbrojtje prej shejtanit si musliman. Kur hin në xhami ka edhe një kështjell tjetër, dhe kur prezanton në mezhlisin e dhikrit ka edhe një kështjell. Do thotë është brenda 3 kështjellave, 3 fortifikatave që shejtani nuk mundet me depërtu. Do thënë njeriu ka hyrë në islam, në fenë e Allahut, ajo është vullneti e madhe, ka hyrë në shtëpinë e Allahut, edhe është i mbrojtur prej shejtanit. Kur hyn te dera thotë është prej dhikrit eudhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa bi sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Do thënë kërkon mbrojtje edhe strehim tek Allahu prej shejtanit. Kurse në mezhlis dhikrit gjithashtu e dini se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ulen një popull për ta përmend Allahun, për ta lexuar librin e tij dhe për ta mësuar me zveti, atyre, do të thënë ata, një prej mirësive është që i mbështjellin me lajket, që janë i mbrojtje. Prandaj shpresojmë tek Allahu që ne jemi në këto mbrojtje. Edhe ka thënë për kryerjen e namazit, kuptohet namazi është vepra më e rëndësishme në jetën e muslimanit, edhe Allahu ka urdhëruar për ta në ajete të shumta, dhe gjithashtu ka urdhëruar për kujdes për ta. Hafidhu ala salawat was salatil wusta, do të thonë kujdesuni, ruajini namazet, edhe sidomos namazin e mesëm. Wa qumu lillahi qanitin, edhe qëndroni para Allahut me përulësi, në kam, do të thonë me përulësi, sipas asaj që ka mundësi njeriu. Dhe mundësia, çka është për qëllim këtu? Nuk është për qëllim, siç e komentojnë ignorantët, se nëse je në punë nuk je mundësi me kry namazin e kështu. Ajo është devijim. Mundësia është për qëllim mundësi fizike. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, salli qa'iman, do të thonë falu në këmbë. Fa in lam tastati' fa qa'idan. Nëse nuk mundesh me qëndru në këmbë, falesh ulur. Fa in lam tastati' fa ala janb. Nëse nuk mundesh ulur, atëherë shtrir. Pastaj dhënia e zakatit gjithashtu është prej veprave më të rëndësishme për ata që e kanë obligim që t'ju jepet njerëzve që e meritojnë. Do të thonë që njeriu të ketë kujdes edhe seriozitet në kryerjen e obligimit. Nëse je prej atyre që Allahu të ka obliguar të japësh zakat, duhet patjetër të kujdesesh që ai zakat të mrije deri aty ku meriton, ku Allahu është i kënaqur, dhe jo vetëm t'ju jepet njerëzve të panjohur që të veprojnë me ato pasuri çka duan ata për të thirrë në devimet e tyre, për t'i përmbush epshet e veta e kështu me radhë, po t'u japësh njerëzve që e meritojnë vetë personalisht, ose njeriu që është i besueshëm me të vërtetë që e kryen këtë obligim madhështor. Po ashtu edhe haxhi, që është obligim për ata të cilët kanë mundësi, siç ka thënë Allahu, walillahi ala an-nasi hijjul bayti man istata'a ilayhi sabila. Pra njerëzit e kanë obligim për Allahun që të bëjnë haxh, të gjithë ata që kanë mundësi. Dhe kush ka mundësi me të vërtet duhet të nxitoj për kryerjen e haxhit, sepse nuk e di, a do të ketë mundësi herën tjetër. Se ka thënë pejgamberi ka thënë Amr ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ka thënë men mata wa huwa musirun lam yahujj falyamut ala ayi halin sha'a. Do të thonë kush
kush vdes duke pas mundësi për të bën haxh dhe nuk bën haxh, atëherë le të vdesë në cilën gjendje do, jehudien apo nasranien, domethënë pa marr parasysh aty themi jehudi apo krishter, pra ka pas mundësi ta kryej haxhin edhe nuk e ka kry. Kjo është prej gjunave të mëdha, sepse është prej shtyllave të islamit. Dhe agjerimi i Ramazanit për ata që janë të shëndosh, domethënë që kanë mundësi të agjerojnë, është obligim. Kurse i smuri ka të drejtë mos agjeroj. Domethënë i smuri ka këtë lehtësim. Kur është njeriu i smur mund të mos agjeroj, por kur është i shëndosh pas mundje, atëherë e ka obligim agjerimin. Pastaj ka përmendur disa prej namazeve nafile, këto janë çështje të fikut që duhet të sqarohen në temat e fikut. A janë disa prej këtyre ka ihtilaf mes dietarëve, është obligim ose nafile. Sidoqoftë këto pas këtyre 5 namazeve këto 5 që i ka përmendur janë më të rëndësishme. Do të thonë pas 5 namazeve farz, këto 5 namazeve që i ka përmendur këtu janë prej namazeve më të rëndësishme. Për sunetin e sabaut, namazin e vitrit, ajo është e njohur, kurse për namazet e bajrameve ka ihtilaf mes dietarëve. Dhe largimi prej haramit, kjo është prej bazave të ehli sunetit, gjithashtu, se Allahu ka urdhëruar në Kur'an, e dini se baza kryesore e ehli sunetit është libri i Allahut, Kur'ani. Edhe kundërshtimi i Kur'anit është kundërshtimi i bazave të sunetit. Se kanë pyetur Sheikh Rebin për Muhammed ibn Hadin, çfarë bazat të ehli sunetit ka kundërshtuar? Ka thonë ka kundërshtuar Kur'anin. Kur'ani është prej bazave të ehli sunetit. Ka thonë Allahu i lartësuar: in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Pra nëse largoheni prej gjunave të mëdha që i keni të ndaluara, atëherë ne u falim të voglat, gabimet e vogla, dhe ju fusim në një vendbanim fisnik. E kështu me radhë në ajetet tjera, gjithashtu përmendet urdhri për largimit prej harameve të mëdha. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Do të largohuni prej 5 gjunaheve, prej 7 gjunaheve zhytëse, që zhytin njeriu në dënimin e xhehenemit, Allahu na ruaj. Kan thënë oj dërguari i Allahut, çka janë ato 5 zhytëse? Ka thënë ash-shirku bi, 7 mëkate zhytëse. Ka thënë ash-shirku billah, do të thonë shirku, was-sihru, magjia, wa qatlu an-nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq. Vrasja e dikujt që e ka ndaluar Allahu përveç se me të drejtë, siç është me ligj. Wa aklu riba, ngrania e kamatës. Wa aklu malil yatim, ngrania e pasurisë së jetimit. Wa tawalli yawm az-zahf, ikja prej luftës në ditën e betejës. Wa qadhfu al-muhsanati al-mu'minati al-ghafilat, edhe qadhfi, që është akuzimi për zina i grave të ndershme dhe grave besimtare që janë të ndershme dhe të pafajshme. Ky është gjithashtu prej urdhrave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, largimi prej këtyre 7 gjunave zhytëse. Po ashtu al-ihtirazu min an-namima, do të thonë ruajtja edhe largimi prej namimes, që është bartja e fjalëve mes njerëzve për t'i prishur raportet mes tyre. Dhe kjo është, nemimja është prej moraleve më të ulta, më të këqija, prej cilës duhet të pastrohet njeriu edhe të largohet, të lartësohet, domethënë prej këtij niveli që të bartë fjalë mes njerëzve me qëllim të prishjes mes tyre. Ka thënë Yahya ibn Abi Kathir al-Yamami rahimahullah, yufsidu an-namamu fi sa'atin ma la yufsidu as-sahiru fi shahr. Do thotë bartësi i fjalëve për një çast prish më shumë se sa ka mundësi të prishe magjistari për një muj. Do të thënë me bartje të fjalëve kuptohet se prishet roli ose funksioni i magjisë
edhe funksioni në mimes janë të njëjta, që prishin dhe bëjnë përçarje mes njerëzve. Edhe prandaj ka përmend këto se bartja e fjalëve prish më shumë se sa prish magjistari. Edhe gënjeshtra, po ashtu, është prej moraleve më të fliqura, ose morali më i fliqt, është gënjeshtra. Kanë thonë, do thot mjafton që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë ayatul munafiqi thalath, pra shenjat e munafikut janë 4, idha haddatha janë 3 këtu, më falni. Do të thonë ka një tjetër transmetim që përmenden 4. Shenjat e munafikut janë 3. Idha haddatha kadhab. Do të thonë kur flet, gënjen. Do thot shenja e munafikut është që gënjen nëse flet. Wa idha wa'ada akhlaf, dhe kur premton e shkel premtimin, wa idha tu'mina khan, edhe nëse i lihet në besim diçka, tradhton. Këto janë shenja më të fliqura prej cilëve e lutim Allahun që të na ruaj. Tjetër, el-ghiba, që është përgojimi. Dhe përgojimin e ka definu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do thot nuk ka çka të filozofojmë, ka thonë e të drune me l'ghiba, a dini se çka është përgojim, ghiba, ka thonë Allahu wa rasuluhu a'lam, më thonë Allahu dhe i dërguari i tij e din më së miri, ka thonë dhikruka akhaka bima yakra, ta përmendësh vllajën tan me ndonjë fjalë që ai nuk e do. Do të thonë ta përmendësh me diçka, ti përmendësh vllajën tan diçka që ai nuk do ti përmendet. Kjo është ghiba. Kjo bëhet fjalë për çështje të pranishme që janë të njerëzit për në çështje dunjas, kurse paralajmërimi kundër atij që bën prishje në fe është prej llojeve të xhihadit dhe nuk është prej llojeve të ghibes. Gjithashtu dhe ndalesa për përgojimin është në Kur'an dhe në Sunet, ka thënë Allahu i lartësuar wala yaghtab ba'dukum ba'da, do të thënë mos e përgojoni njëri tjetrin. Dhe Allahu ka thënë pranë lidhje me përgojimin në këtë ajet, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu. Do të thënë a doni ju që ta hani mishin e vdekur të vllajt, padyshim se të gjithë e urrejni. Dhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la tahasadu wala tanajasu wala tabaghadu wala tadabaru, pra mos keni zili për njëri tjetrin, mos ndërhyni në shitblerjen e njëri tjetrit. Për tanajus, do të thonë është që me ndërhy për me arrit çmimin, duke pretenduar se shtyhesh për në ankand. Tanajus, do të thonë është që dikush që nuk e ka qëllim të blej, po vetëm flet për rritjen e çmimit, dhe kjo është ndaluar. Wala tabaghadu, mos u urreni njëri tjetrin. Wala tadabaru, mos ja ktheni shpinën njëri tjetrit, po duhet, do të thonë mes besimtarëve, sidomos pasuesve të akides së njëjtë selefie, që të ketë dashuri, buzëqeshje, afrim. Wala yabi' ba'dukum ala bay'i ba'd, edhe mos i ndërhyni njëri tjetrit në shitblerje. Wa kunu ibadallahi ikhwana, edhe bëhuni vlezër, robërt Allahut vlezër. Ka thënë el muslimu akhul muslim, pra muslimani është vlla i muslimanit. Dhe prej ndalesave më të mëdha është, ose një prej më të mëdhave është flitet për Allahun pa dituri, siç ka thënë Allahu në Kur'an, qul innama harrama rabbi al-fawahish ma dhahara minha wa ma batan. Pra thuaj, Zoti im i ka ndaluar këto mëkatet, edhe ato që janë të dukshme edhe ato që janë të fshehta, mëkatet e turpet, do të thonë të dukshme dhe të fshehta, wal ithma, edhe mëkatimin, gjunahet, wal baghya bi ghayri al-haq, edhe sulmi ndaj dikujt pa të drejtë, wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, dhe ka ndaluar gjithashtu që t'i shoqëroni Allahut në adhurim diçka për cilën Allahu padyshim nuk ka zbrit argument. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, dhe ka ndaluar që të flisni për Allahun pa pas dituri. Edhe kjo është prej
gjunave më të mëdha, do të thonë që të flitet për Allahun diçka, qoftë për emrat dhe cilësitë e tij, qoftë për ligjin e tij, për halalin dhe haramin, pa pas dituri prej Allahut, pa pas dituri, do të thonë prej Kuranit dhe Sunetit. Edhe këto 5 çështje që janë përmendur në këtë ajet, do të thonë gjitha fet kanë ixhma. Do thotë edhe jahuditë dhe krishterët, nëse ju thuhet se Allahu i ka ndalu turpet, e ka ndalu gjunohet, mëkatet, sulmin pa të drejtë, shirkun, do thonë ata thonë edhe megjithse bëjnë shirk. Mirpo kanë ixhma se shirku është i ndaluar. Edhe po ashtu që të flitet për Zotin pa pas dituri, është diçka për cilën pajtohen të gjitha fejt. Edhe muslimani është më parsor që të ketë kujdes në këto çështje, edhe selefiu ka edhe më shumë përparësi, edhe duhet që ti parakaloj të gjithë në kujdes, më thonë prej këtyre gjërave të shumtuara. Ka thonë pra në fund autori, të gjitha këto janë haram dhe janë mëkat, edhe gjithashtu ka këshill për largimin prej epsheve, sepse epshet çojnë deri në haram edhe në devijim. Edhe gjithashtu ka thonë për largim prej dyshimeve, sepse kush ruan rreth kufirit, ashtu si ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, innal halala bayyin wal harama bayyin, pra halal dhe haram janë të qartë, wa bainahuma umurun mustabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas, edhe mes halalit dhe haramit ka gjëra të dyshimta, të cilat nuk i din shumica e njerëzve. Gjëra, do të thonë të paqarta që nuk i din shumica e njerëzve. Dhe thotë faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi, pra kush ruhet prej gjërave të dyshimta, ai e ka mbrojt fenë dhe nderin e tij, dhe është pastru, do të thonë për fenë dhe nderin e tij. Wa man waqa'a fi ash-shubuhati waqa'a fi al-haram, kurse kush bie në dyshime ka rënë në haram, kërra'i yar'a hawla al-hima yusiku an yarta'a fihi, si bariu që e çon kopen rreth kufirit, që shumë shpejt mund, do të thënë, bie në atë që është ndaluar. Edhe siç e pam pra në fund ka bë lutje ky imam, Allahu e mëshiroft, ka thonë përpara se pra thot femen yusira li hadha fa innahu min ad-din ala huda, pra kujt i lehtësohet kjo që u përmend, aspekti akides edhe aspekti praktikës, ai do të thonë fe është i udhëzuar në fenë e drejtë, wa min ar-rahmati ala raja, edhe ai ka shpresë për mëshirën e Allahut. Edhe më në fund pra ka thonë Allahu na dhon sukses neve dhe juve për ndjekjen e rrugës së drejtë, dhe na vën pra me dhuntitë e tij të shumta dhe të madhështore, edhe ka dhënë selam për secilin që e lexon librin dhe e ndjek ata, dhe që i çon selam autorit rahimahullah, dhe ka thonë la yanalu selamullahi ad-dallin, pra ky selam që është përshëndetje prej Allahut, edhe që është urimi për paqe dhe mirëqenie, nuk i mrin të devijuarit, edhe tregon se distancim pra prej devijimeve dhe njerëzve të devijum, dhe jo syefaqësi, por qartësi, për mëshirë edhe dashuri, afërsi me njerëzit e udhëzimit, dhe distancim dhe largim prej njerëzve të devijimit. Edhe përfundimi thotë elhamdulillahi rabbil alamin, që është fjala e banorëve të xhenetit. Fjala e fundit është lavdia i qoftë Allahut, Zotit të krijesave. Falenderojmë Allahun për dhuntitë e tij që na mundsoi ta plotësojmë edhe këtë libër, edhe lutim Allahun që ta bëj të dobishëm për ne, edhe ta bëj argument për ne dhe jo argument kundër nesh. O Allah, na bëj të dobishme ato që na ke mësuar, na mëso ato që na bën dobi dhe na shto diturin. O Allah, ne të kërkojmë qëndrueshmërinë fe dhe vendosmërinë udhëzim,
Ti kërkojmë shkaqet e faljes tënde dhe sjellësit e mëshirës tënde. Të kërkojmë ti falenderojmë dhuntitë tua dhe të adhurojmë në mënyrën më të mirë. Të kërkojmë zemër të shëndosh dhe gjuhë të sinqert. Ti kërkojmë të mirat që ti i di, strehojmë te ti nga e keqja që ti e di dhe kërkojmë falje për ato që ti i di. Ti je i gjithdijshëm për fshehtësitë. Na përmirëso fen e cila është çështja jon kryesore, na përmirëso dynjan në të cilën është jetesa jon, na përmirëso ahiretin në të cilin është kthimi ynë, na bëj jetën shtim të çdo të mire dhe na bëj vdekjen rahati nga çdo të keqe. O Zoti ynë, na jep përfundim të mirë në të gjitha çështjet dhe na mbron nga poshtrimi në dynja dhe dënimi në ahiret. O Allah, na dhuro frikë ndaj Teje që na pengon prej mëkateve dhe gjunaheve, na dhuro bindje ndaj Teje që na çon në xhenetin tënd, na dhuro besim të paluhatshëm që na i lehtëson sprovat e dunjas, na kënaq me dëgjimin, shikimin dhe fuqinë tonë sa të jemi gjallë dhe lëre atë në trashëgim pas nesh, hakmeru për ne kundër atij që na bën padrejtësi dhe na ndihmo kundër atij që na sulmon. Mos na ços provën në fen tonë dhe mos na e bëj dunjan brengën tonë më të madhe dhe gjithë diturinë tonë, dhe mos na e çon mbi kokë dikë që nuk na mëshiron, i lartësuar dhe i shenjtë i Tij. E gjithë lavdia të takon Ty, dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Teje, kërkoj falje dhe pendohem te Ti. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا.